Jemi këtu sërish në studio, do vjen flasim për situatën mes Ukrainës dhe Rusisë, është krye lajmi botror kudo dhe padyshim edhe këtu në TNE do kemi vëmendje maksimale dhe un kam kënaqësinë të kem në lidhje Skype zotin Gazmend Oketa, ish ministër i mbrojtjes. Zotë Oketa, përshëndetje, faleminderit që u bashkuat në Zona Zero. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Atëherë, si ish ministër i mbrojtjes, do doja nga ju fillimisht një koment. A mendonit që do arrinte situata deri në këtë pikë? Pak kush e kishte menduar se presidenti Putin do të ndërmerrte një sulm të tillë, të tillave për masa, sidomos ndaj një shteti sovran si Ukraina. Pavarësisht faktit se ekzistonin precedentet, ai i vitit 2014, ai i vitit 2008, rasti i vitit 2008 rasti Gjeorgjisë, por rasti i fundit ai i vitit 2014. Tensioni vazhduar që Rusia vazhdonte të ushqente në dy zonat Luhansk dhe Donbas, Donetsk, sigurisht ishin disa të dhëna që situata mund të përshkallëzohej, por nga ana tjetër fakte treguan që vetëm muajt e fundit, ndoshta edhe për shkak të informacioneve të inteligjencës së NATO-s dhe Qeveritë së Bashkuara, u bë më qartë që presidenti Putin mund të ndërmerrte një sulm të tillë. Por siç thash edhe pak më parë, ndoshta askush nuk e parashikonte që ky konflikt do të përshkallëzohej në këto përmasa. Tashmë nuk bëhet më fjalë për një operacion ushtarak, siç pretendon, nuk është diskutuar në ditët e parë për një operacion special, tashmë bëhet fjalë për genocid. Në momentet që ne flasim, ambasadori i Ukrainës në Kombet e Bashkuara është duke mbajtur një fjalim dhe pikërisht një nga ajsa mund të ndishja nga fjalit e ti ishte që nuk bëhet më fjalë për një luft. Pra është përdorur termi genocid. E cila dhe ajo ka termat e veta, normat e veta të luftimit, por është përdorur termi genocid. Fakti që ushtria ruse po sulmon qendrat e banuara apo synon të krijojë një panik tek popullata ukrainase, tregon që kjo përplasje i ka dalë jashtë kontrollit, dhe them jashtë kontrollit kryesisht i referohem presidentit Putin. Ai nuk e kishte parashikuar. Ai ka dalë jashtë kontrollit situata apo ishte menduar prej tij deri këtu? Kur themi ka dalë jashtë kontrollit në sensin që me sa duket presidenti Putin kishte kalkuluar që ushtria e tij do të arrinte brenda 2 apo 3 ditësh të merrte nën kontroll kryesisht Kievin, të rrëzonte qeverinë dhe të instalonte një qeveri kukull. Deri tash më faktet tregojnë që ai ka bërë kalkulimet gabim, qoftë në raport me reagimin e ushtrisë ukrainase, por edhe të popullatës ukrainase, dhe aq më tepër pastaj ka bërë llogarit gabim në raport me Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara, me suportin që të gjitha vendet perëndimore, vendet demokratike, po japin jo vetëm thjesht moralisht, por edhe materialisht me suport militar, me ndihmë humanitare, me pritje të refugjatëve, të cilët largohen kryesisht grave dhe fëmijëve që largohen nga Ukraina. Për këto arsye them që nuk i kanë dalë parashikimet. Okej, qëndrojmë pak tek pjesa e NATO-s, zotë Oketa. Të gjithë flasim për një ndërhyrje të mundshme, por të gjithë dimë që është thuajse e pamundur, çka mundësi dhe një luft të tretë botërore nëse NATO vendoste të ndërhynte në Ukrainë për të sulmuar Rusinë. Por mekanizmat e drejtanishëm duke se kanë dhënë rezultat deri disi, dronët e Rusisë, dronët e Turqisë që po përdoren nga Ukraina, armatimi i ardhur në ndihmë nga shumë shtete, por sa do jetë gjendja Ukraina ti bëj ballë ti invazioni rus me kaq kapacitete ushtarake që ka? Pavarësisht se situata në Ukrainë është e vështirë, popullata ukrainase tashmë ndodhet përballë një situate jashtëmasë të vështirë, ka flitet për mijëra jetë të humbura. Mos gaboj, deri pak më parë shifra ka shkuar rreth 2000 civil ukrainas që kanë humbur jetën. Nga ana tjetër flitet për një numër goxhat konsiderueshëm dhe të ushtarëve rusë.
Pavarësisht se situate, gjykoj se NATO dhe Bashkimi Evropian kanë të vështirë që një skele të ligjit ndërkombëtare të përgjigjen Me po një me skelje. një të mënyrë me një skelje. Që do të thotë NATO ka deklaruar që në fillim që nuk mund të angazhohet ushtarakisht me trupa apo dhe me mjetet saja luftarake, të me mjetën kuptimit të përdoru nga ushtarak të Po. vëndeve ndarët NATO-s, për shkak sepse kjo do të kryon të një përplasje direkte midis NATO-s dhe Rusis, duke përshkallëzuar konfliktin dhe duke bërë që ky konflikt të dilte akoma më tepër jashtë kontrollit. Pikërisht për këtë arsye, Vendet e Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara kanë ndjekur rrugën tjetër, nga njëra anë duke ndihmuar me mjete dhe pajisje luftarake ushtrinë ukrainase dhe nga anë tjetër duke ndërmarr masa drastike të padëgjuar apo të pa aplikuar ndonjëherë nga një vendi, siç janë kryesisht Nga përjashtimi Swifti. i bankave ruse nga Swifti, ngrirja e aseteve të qeverisë ruse që bëhet fjalë për një shifër jashtë masës konsiderueshme, ku ndoshta edhe presidenti Putin kishte bërë kalkulimet e tij se do të shërbente si një mundësi për t'i lehtësuar atij situatën ekonomike. Të mos harrojmë se moneda ruse ka pësuar një rënje pikjatë gjatë këtyre ditëve. Bankat ruse e kanë pothuajse të pamundur të operojnë. Sot që flasim, në mos gaboj, ka filluar mbyllje e disa filialeve të bankave ruse në për Europë. Nga ana tjetër, fatkeqësisht duhet temi, këto pasojë i vuajnë dhe qytetarët e thjeshtë rusë, janë në pamundësi Të kryejnë veprime normale. të kryejnë veprime bankare normale, qoftë tërheqje parash, qoftë pagesa nëpërmjet kartave të kreditit, pasi dy gigantët e kartave të kreditit, Visa dhe Mastercard, që nga pardje mos gaboj, kanë bërë të pamundur përdorimin e këtyre mundësive për të bërë pagesa financiare. Pra ju jeni Që rrëthe kështu një është një tezës që kjo, përpjekje. ndjesë ju dërpres, jeni tezës që këto sankcione mund të qojnë në ulljen e tensioneve dhe dalimin e kësaj shfarë përndodhë? Situata, kam përshtypjen që është jashtë masë e vështirë të Jo, parashikohet. ju cilën tezë mbështesni, pra mbështesni të tezën që sankcionet mund ta zbuzin gjithë këtë çfarë po ndodh. Unë besoj që po. Unë besoj që po. Ajo që mbetet është për të diskutuar është në çfarë afatesh kohore. Pasi ndodhemi në një situatë të tillë që populli Ukrainas, qytetarët Ukrainas, qeveria e Ukrainës ka nevojë imediate. Atje edhe një minutë është vazhdimi i konfliktit është shumë. Nga ana tjetër, komuniteti ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara, NATO, Bashkimi Evropian, dhe temi ndodhen me duar të lidhura dhe nuk mund të ndërhyjnë, siç thash pak më parë, ushtarakisht, pasi kjo do të çonte një përshkallëzim të luftës, do të ishte një mundësi e mirë ndoshta e presidentit Putin për të justifikuar përballë opinionit publik rus. Siç përdor term, le të themi justifikimin e Kosovës, mund të përdorit një të gjë. Po. Dhe pikërisht për këto arsye mundësia e një ndërhyrje dhe zgjidhje të menjëhershme të konfliktit, i cili edhe nëse do të kishim një ndërhyrje ushtarake të NATO-s, askush nuk mund të parashikojë se sa mund të zgjasë më pas ky konflikt dhe deri ku mund shkojë. Fakti që vendet anëtare të Bashkimit Evropian, Shtetet e Bashkuara, çdo ditë apo çdo orë që ka kaluar, kanë thelluar dhe përforcuar Sankcionet, masat, veprimet, sankcionet, po. masat shtrënguese që ato kanë marrë, kanë marrë veprimet cilat është hera e parë në histori që ndodhin, bën që të besosh që në fund të kësaj historie, sigurisht që e humbura e madhe do dalë Rusia. Fatkesisht, përsërisht dhe njëherë, është përtardhur keq për popullin e thjeshtë rus. Dhe në fund të kësaj historie, i humburi i madh do të jetë presidenti Putin,
pasi është e pamundur që e keqja të fitojë mbi të mirën, një sistem totalitar të fitojë mbi sistemet demokratike. Në ka sjell një të mirë momentale që përmendet shpesh në këto momente, kjo lloj situate është pikërisht fakti që Bashkimi Evropian është rizgjuar, është unifikuar. Ka filluar të shohë. Për herë të parë ndoshta që është BE-ja që është në një qëndrim të vetëm, se gjithnjë e kemi parë BE-n të shkëndar. Rasti i Kosovës ishte Franca disi më skeptike, në shumë raste të tjera ka qenë vendet e tjera, por në këtë rast duket se janë të gjithë on bloc. Janë gjithë të bashkuar, kanë një qëndrim, po thuaj se unison janë përgjigjur qoftë masave shtrënguese, sanksioneve ndaj Rusisë, ndihmave ndaj Ukrainës, por nga ana tjetër, të gjithë së bashku si Bashkimi Evropian po shohin që politikat lehtësuese për gjithë vendet anëtare të Bashkimit Evropian, pasi sigurisht kjo përplasje do të ketë efekte edhe në ekonominë e këtyre vendeve. Padyshim. Politikat lehtësuese për qytetarët e tyre kanë filluar të rishikojnë politikat e mbrojtjes, mos harrojmë që pas gati le të themi pak a shumë që nga lufta e dytë botërore, Gjermania ka qenë goxha e rezervuar në shpenzimet e saj për luftën, ka qenë kategorikisht e prerë për mos dërgimin e armatimeve në zonat ku kishte konflikte, ndërsa në këtë rast, Gjermania, jo vetëm që do të ndihmojë me mjete ushtarake Ukrainën, por ka kancelari gjerman ka deklaruar që me njëherë do të hyjë në fuqi shpenzimi i 2% të prodhimit brendshëm bruto për çështjet e sigurisë, armatimit të forcave armatosura gjermane. Ka një lajm në fund të ndjesën në presë që ambasadori amerikan në Kombet e Bashkuara ka deklaruar sapo që Rusia ka përdorur armë të ndaluara, nuk e di çfarë nuk kupton ambasadori me këtë term, do duhet ta shtjelloj më pak më vonë, armë të ndaluara në Ukrainë. Cilat mund të jenë armët e ndaluara, do të oketa? Ka që dje apo pardje që diskutohet kjo çështje, tani pa dashme hy në teknikalitete, se dhe unë nuk jam specialist armatimes, po bëhet fjalë për armatime të cilat nuk mund përdoren, sidomos në zona të banuara. Një pjesë për tyre janë të përjashtuara nga përdorimi edhe në konflikte midis forcave të armatosura. Mos gaboj, një pjesë që ushin armë në vakum, cilat përshpërthenin, krijonin në zonën për qark një për shkak kontaktit me oksigjenin, digjnin gjithçka në rrezën e veprimit të këtyre armatimeve. Dhe pikërisht duke parë pamundësinë e marrjes zotrim të qyteteve ukrainase, duke parë që ushtria ukrainase, por dhe qytetarët, vullnetarët ukrainas, po bëjnë një rezistencë të admirueshme, me sa duket, Rusia ka vendosur që të, jo vetëm të thyë e ligjin ndërkombëtar të nërmar një sulm dhe një vëndi, por të thyë edhe çdo, edhe normat etike të luftimit, le temi të godas zonat civile, të godas me armatime të palejushme. Sepse edhe lufta ka disa regula që nuk shkelen. Absolutisht, dhe ju keni dëgjuar që të ditë është përdorur dhe termi që ushtria ruse po përdorë metoda barbare, qoftë duke përdorur këto armatime, qoftë duke izoluar qytetet tëra me civil brënda, sot për një qytet diskutohet që ndodhet në pamundësi për shkak bombardimeve të bazgjushme, ndodhet në pamundësi të furnizimit me uj, dhe pikërisht për këto arsye është hedhur në diskutim hapja një procesi penal në gjykatën ndërkombëtare për krimet luftës në Hagë. Sigurisht në momentet aktuale pa kush beson që zgjidhja do të vijë nga kjo gjykatë, por është një hap plus. Letë që është një hap i cili ul reputacionin e presidentit Putin në arenën ndërkombëtare, akoma më shumë. Është një hap i cili, siç ka treguar historia, drejtësia jo në pak raste vonon, por nuk harron. Të shpresojmë që të jetë në këtë rast. Në këtë rast është një sinjal i cili më së shumti ka për qëllim që t'i bëjë të ditur gjithë opinionit publik
që presidenti Putin, ushtria ruse, ushtarakët rus, atje po kryen genocid, po kryen krime lufte, cilat në një të ardhme, urohet jetë sa më e afërt, do të ndëshkohen edhe me vendime gjykate. Zotë Keta, kam në një pyetje të fundit, do doja një komentuajmë për qëndrimin e Shqipërisë, Ministrisë së Jashtme, Ministrisë së Mbrojtjes, shto fakti që tashmë jemi antarë Këshillit të Sigurisë Kombëtare dhe pritet që nga momenti në moment nisë diskutimi në Asamblenë e Përgjithshme për një rezolutë të bashkë sponsorizuar nga Shqipëria dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe 95 shtete të tjera. Do t'isha i pasinqert nëse do të ju thoja që i kam ndjekur me shumë vëmendje qendrimet e qeverisë shqiptare. T'jemi sinqert, më tepër jam përpjekur të marr informacion nga mediat e huaja, të cilët kanë dhe gazetarët në terren. Jo vetëm mediat e huaja, por edhe ato shqiptare. Edhe ato shqiptare, po. Edhe ato shqiptare, por kryesisht flas në ato raste që unë jam informuar edhe nga mediat tona, është absolutisht kam ndjekur edhe debate, emisione në mediat tona, nuk kam mundur të krijoj një perceptim. Por gjykoj se ky nuk është rasti për të patur ndasi politike. Gjykoj se është momenti rasti që gjithë politika shqiptare të flasim me një zot vetëm. Është për të vlerësuar fakti që gjitha partitë politike shqiptare, gjitha institucionet shqiptare, nga institucioni i presidentit, kryeministri, parlamenti shqiptar, krerët e partive politike në Shqipëri, gjithë në unison kanë shprehur solidaritetin me Ukrainën, me qeverinë ukrainase, me popullin ukrainës, kjo është më kryesore, me popullin, me qytetarët e thjeshtë. Janë bashkuar me vendimarrjen e vendeve të bashkimit evropian. Absolutisht është për të përshëndetur fakti për shkak të që qeveria shqiptare i është bashkuar sanksioneve ndrejt Rusisë, ndryshe nga Serbia, e cila nuk i është bashkuar. Dhe në këtë kuadër, absolutisht jam i bindur që pavarësisht ngjyrimeve politike që ka qeveria shqiptare, gjykoj se në këtë rast qëndrimi do të jetë ai i dur, i korrekti, pro vendeve anëtare të NATO-s, pro bashkimit evropian, pro popullit ukrainas. Zotë Keta, shumë faleminderit. Ishte kënaqësi të kisha në emision dhe shpresoj të kemi sërish. Ju uroj një pasdite të qetë dhe punë të mbarë. Faleminderit edhe një herë.